veten dhe për fenë tate. Faleminderit, Ose mos e bëj fare. faleminderit, faleminderit. Ose mos e bëj Ti je fare. përbuzës i fesë. Ti je aq burrë Kaq. sa jore vlla. Unë S'kam të- se bëj be unë unë. të uroj Nuk që kam ti se bëj gjesh be. Po ti bën e shpirtin be tënd. se ti menoje se Marko s'do dilte. Kur doli Marko ke dalë si viktim ke dera. Me lot krokodili. Lot krokodili. Ja. S'kam nevojë unë Karta fare. dasmës, po nuk S'kam shkon dot, nevojë më. për dasmë shku Po ka finale. ke, Unë e bëj se për qefin tim. Prandaj e bëre, se e bëre sot për sot. E bëre sot për sot, o vlla. E kishe bërë mas 3 ditësh. Të organizoje më bukur ti. Sot për sot e bëre. Karta për finale. Të shfrytëzosh dashurinë, shfrytëzosh martesën për të shkuar finale. Ja këto, ja këto. Vjen me çakmak, do ta ndez unë, do ta ndez unë. Po mor, po mor, për respekt, për respekt, është respekt, është respekt, po ti nuk e kupton ku është respekti njerëzor, po nuk e kupton, nuk e kupton, po, te çakmaku një, edhe te sjellja korrekte me dasmën, se respektuam njerëzit që kishe ftuar ti në dasëm, se i levetëm, se kishe menin tek gruaja, ata njerëz që ti kishe ti kishe ftuar në dasëm, i respektuam ne, o zotri, nuk i respektove ti. Për arsyet e tua personale. Ta, vazhdo Për tash. përfitimet e tua. Po. E ka thënë dhe Rogerti. Edhe ti Po për rri dhe përfitimet Rogerti e tua të druj. bëre dasmën. Që do flasi miri me Për Monikën dhe Arbrin. përfitimet Po e të tua runte dhe bëre Rogerti. dasmën. E tha dhe Rogerti, po rrinte me ato, ti vënde qefin që ta maj mirë. Po. Po, pra, po, po. Rregull. Jo, Për arsyet e A tua. mendon dhe ti ashtu? Për përfitimet e Mendon dhe ti tua. ashtu? Për përfitimet e tua. Po, po. A përfitova unë? Një sekondë, a përfitova unë nga kjo Pa gjëja? punë e ke bë. A përfiton përfitoj apo jo? Ti e ke bë Atëherë, datën. ti Po, e munu. unë kam bërë timen Po, sipas opinionit normal. tënd. Po, A, po, ashtu, por, ashtu. po. Dhe sipas opinionit tim, ti ke bërë dasmën se ti nuk e ke vendin në finale. Bravo, e ke gabim. Edhe ti gabim e ke. Normal, më E do shohësh. Do mi do shohësh ti. Nevojë për dasmë. Po, Po edhe ti do dasmën shohësh, bëj për s'kam nevojë për qefin vëmendje. Kështu lagu, lagu, S'kam lagu. pra nevojë. Ju kështu lagu. Jo, jo. S'kam, Thushi, s'kam, për urime, respekt, me për trashëgime, respekt, po çfarë respekti, për respekt, po ti s'di, Ti se çfarë është e respekti? Ne nuk Po fitojmë ti s'e di, se nuk e di, Nuk se e fitojmë falso, ja, dëgjoj, dëgjoj, Ja, e di pse, falso. e di.